Po realisht ka shumë rëndësi edhe nëse mas në 7 e han për shembull karbohidrate ose në 8 vonë për shembull han karbohidrate prapë se prapë edhe pse kemi flajt në 12 prapë se prapë është po, mirë. Po, po. Po, po Si ja bën formën kësaj Len? Realisht në qëtë po, formë me të. Hapësirën. S'kena nevojë me pre ekstrem shtë. Mjafton këtë, se ndohen. Se ndohen po. pastaj. Kur pjeket, forcohen edhe ndohen. Lena, tamam si ato nonat shqiptare mos me bëhen pala. Po. Me të njëjtë. Me të njëjtë nuk po e bre. Sa ma pak enë, mos me harxhu ujë, të shtrejtu uji, u shtrejtu rryma. Fiks. Qis receta pak e shtrejt. Tani... U djegëm. Vetë se bojmë het. Si ishalla s'na nalet rryma, Len. Jo. Se qëto ditë kemi pas telashe me rrymë. Se nashta po na din, po na bojnë me kursy, bile ka dy orë. Për kursy. Po, po, për kursy. Për neve e kanë, të besuem. Gjithmonë për të mirën tonë. Që. Gati. Kjo është forma, jo nëse keni forma tjera të gatshme në shtëpi, Sipas dëshirës. me i përdor. Sa minuta është pjekja? 15 minuta, derisa ta shohim që ka marrë ngjyrë. Deri pastaj. O, u djeg, vallahi. A na që kemë probleme si za, po në një herë. Pa, pa, qatë, qatë. Pa, rere, munësh. Munësh të i marrë rere. Na u djeg pak, Len. A kena më gëzu? Na të gëzu me mëre jena gjithë. E harrum pak, patëm pak ca qaste emocionale në këtë studio, atmosferike, më çfarë emocionale? Atmosferike, vazhëlla. Okej, Len, për me sqaru për shikuese, na për shkak minutazhës duhet me e gut procesin. Po. Te shpia, kur e përgatisin, e leni me u ftof biskotën komplet. Sepse sa ma e ftoft që është, receta del ma origjinale. Po, se për shembull edhe gjalpi hala nuk është i ngrime, po, po, po. normal që del hala ma mirë kur ftofet, po na për me... Na jena për gjithë. Spjegu procedurë. Na jena tipik. Edhe era nuk po mujna me duru pa e provu, kështu që... Jo, a di ça po du me thonë, na jena tipik, ata njerëz të cilët e presin fasulin m'u zi 3 orë, edhe nuk e presin 10 minuta me u ftof. Fiks. Do me thonë, nuk ka tjetër përshkrim. Që së ta fillu dësh me fillu me... Jo, po presim veç edhe pak me ftof, se përnjëmend na dështon receta, Len. Po, fiks. Se qyre, kjo nuk na ka dështu, prit.